Po qënë samite, po tila që shtë vërteta nuk ishin, po takime ishin. Të mos nga troj, geostrategjin, lustrën propagandistike në realitetin, do regjistrohen histori, si takimin e cilin, Putini vogël, firmosi në Tiran, fitoren e ti, dhe argati ti e dirama, që janë të dy përfitues kryesorë të kontrabandës së naftës ruse, bllokuan deklaratën. Komisioneri i zgjerimit Varlej njoftoi se janë vendosur në dispozicion të 6 vendeve 6 miliard euro. Tjetër është takimi, u thash. Tjetër realiteti. Çfarë janë këto fonde, miqtë e mi, për Shqipërinë? Ato janë mollë ndalur. Ato janë mollë ndalur. Sepse Shqipëria, sepse Edi Rama, nuk ka asnjë interes qytetar. Nuk ka asnjë interes kombëtar. Ka vetëm interes pushtetin e ti, karrigën e ti, pasurimin e ti, vjedhjet e ti.